Në një kohë që situata nga përmbytjet është ende aktuale dhe ka debate nëse kjo situatë është e trashëguar apo është e re në vendin tonë. Por jo vetëm kaq, situata nisi të krahasohet edhe me të shkuarën duke mbetur tezën se gjatë sistemit diktatorial nuk ndodhin përmbytje të tilla. Edhe ish-ministri e bujqësisë asaj kohe, Thëmije Thomaj, u shpreh se në atë kohë nuk ishte përmbytje për shkak se sistemi i kullimit funksiononte, si dhe sistemi kulluese vaditës mirëmbahej. Por në kundërpërgjigje, studiuesi Kastrio Dërvishi publikon një dokument të Ministrisë së Punëve të Brendshme ku paraqitet një situatë përmbytjeve. Në vitin 1986, sipas studiuesi Dërvishi, komunikata ditore e Ministrisë së Punëve të Brendshme është plot me njoftime përmbytjesh dhe bëhet fjalë për vitin 1986, që është një periudhë kur janë kryer bonifikimet në të gjithë vendin. Njoftimi i publikuar edhe për rrethin e Lezhës. Në njoftim theksohet se dëmet e shkaktuara janë të mëdha, madje deri tek dëmtimi i depove të ushtrisë. Si rezultati i rreshjeve të vazhdueshme të rëna gjatë ditës 4 i parë 1986, gjendja në orën 7:00 të datës 5 i parë 1986 është: janë përmbytur 5331 hektar tokë, nga këto të mbjella me grur 2943 hektar, foragjere 2091 hektar, perime 170 hektar, patate 50 hektar dhe tërshër 170 hektar. Gjithashtu ka pasur dëmtime në magazina të ndryshme, ku janë mbytur 80 kujtal patate, 30 kujtal far jonxhe, 60 kujtal far orizi, 32 kujtal far gruri dhe 100 kujtal koncentrat për ushqim baktish. Janë lëvizur 40 familje në ishullin Shëngjin, nga të cilat 20 shtëpi janë në gjendje të rëndë. Është futur ujë në pikat e hapjes së armatimit të forcave vullnetare në ishull Lezhë, në shkollën bujqësore e në fabrikën e letrës ku është lagur armatimi dhe municioni. Është bllokuar stalla e kompleksit të rritjes së viçave në ishull Shëngjin me 300 krer viça, një stall me 600 krer derra në ishull Shëngjin dhe stalla në ndërmarrjen bujqësore të Rilës me 1300 krer derra. Në Lezhë është ngritur shtabi për zhdukjen e pasojave. Ky dokument, të cilin e shihni edhe në faksimile, është nënshkruar nga ministri Hekurani Saj, i cili nuk ka lënë asnjë shënim se çfarë masash duheshin marr, por vetëm ka konfirmuar leximin e tekstit të grupit operativ.